Zonja dhe zëtrin. 5.000 lek taksi e marrë tumër, që pa tumër? Juli! Kujdes, se e mu shejtani. Drejtori Dogana, dhe është Spiro Fal. Ministri transportit, kush është? Haxhi Nasua! Të rrëve, kërta dorë, po! Mamus! Po po është për Tiran! Po po është këtë lojnë lasë, ma fucaj! Me në fonë se më maja, më të në gjutu uaj, të si dhjetë i rështë! O, fuca, kur e thot baba jem, nani e motër, unë të asaj fiti! O, mëse do rrëve me në hidhe, në do rrëve më kjekin! Nëse unë jatë 5 milion dolar, do pranojt kaloj natë me mua bukuroshe. Sa i bje me leqës? Kush është? Më fali pak zonë. E plin. Julian? O lere qik nashi nashi, një qik lere 5 milion. Jo, jo, jo! O së tri, të e këmë. Tej, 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 tej. Ma ndërës e fitilin e dinamitit, no. Uuuu! Zëbë uuuu! Zëbë uuuu! Erdha unë, erdha unë, erdha unë, erdha unë!